shikues, jemi në transmetim të drejt për drejt, është flesh informativ i orës 9:30, me cilën do të kemi një lidhje të drejt për drejt me kolegun Ergys Gjençaj, sepse sot është një ditë me rëndësinë, fakt, pjesë janë liderët dhe përfaqësuesit e lartë të bashkimit Europian dhe të vendeve antare të bashkimit Europian, si edhe vetë institucioneve që janë në Tiranë, është hera e parë që një summit i tillë zhvillohet jashtë kufive të bashkimit Europian. Do të filloj gjithë shka rreth orës 11, për se takon edhe agendas që është bërë heditur për median, por unë do të lidhem tani me Ergysin, fillimisht për të mësuar detajet që vinë nga ky summit. Ergys, përshëndes. Nisita, përshëndetje. Në orën 11 nisë samiti i liderëve të vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor me vendet me liderët e vendeve të bashkimit Europian. Një samit i rëndësisë veçantë ky i ditës së sot, me sikundër thatë edhe ju, për herë të parë jashtë kufive politik të bashkimit Europian mblidhet samiti i procesit të Berlinit. Procesi i Berlinit lindi në gusht të vitit 2014 si iniciativë e kancelarës gjermane të kohës zonjës Angela Merkel, me qëllim forcimin e ekonomive të vendeve të Ballkanit Perëndimor, bashkëpunimin mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe gjithçka në funksion të procesit të integrimit Europian këtyre vendeve. Ka kaluar pothuajse 10 vjet nga lindja e procesit të Berlinit, ka pasur disa takime, por ndërkohë ka pasur dhe një stagnacion në këtë proces të Berlinit. Pati një ndalesë të gjithë zhvillimeve në funksion të procesit të Berlinit dhe në një moment lindi një nismë paralele, ajo e Ballkanit të hapur. Ku kujtojmë se pjesë e kësaj nisme ishin tre vendet, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia, dhe nuk u bën pjesë e kësaj nisme pa e Ballkanit të hapur vendet e tjera si Kosova, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina. Gjithsesi, në qershor të këtij viti, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se nisma Ballkani i hapur i kishte përfunduar qëllimin e saj dhe tashmë duhet i riktheshim bindshëm procesit të Berlinit. Një summit i ngjashëm u zhvillua nëntorin e vitit të kaluar, më 3 nëntor, me iniciativë dhe me thirrjen e kancelarit gjerman Olaf Scholz, u mblodhën liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Berlin, në kryeqytetin gjerman. Dhe kujtojmë se aty u nënshkruan tre marrëveshje bashkëpunimi mes vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Ndërsa sot mblidhet posamiti i procesit të Berlinit, siç thamë dhe më parë, jashtë kufive politik të Bashkimit Evropian. Në orën 11 do të nisë ky summit. Në orën 11 kryeministri Edi Rama do të presë të gjithë liderët pjesëmarrës në këtë summit, pikërisht në vendin në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pranë hyrjes kryesore të kryeministrisë. Dhe më pas, në orën 11:30 do të nisë summiti. Do të kemi një fjalë përshëndetëse nga kryeministri Edi Rama së pari si mikpritës i summitit, më pas nga kancelari gjerman Olaf Scholz, presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e më pas nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Fjalë përshëndetje të cilat do të jenë për publikun, okay, të hapura për publikun, do të transmetohen direkt. Më pas do të nisin sesionet përkatëse, sesioni i parë i cili ka të bëjë me integrimin në një treg të përbashkët ekonomik të vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Dhe në këtë pikë pritet të shpaloset edhe plani i ri ekonomik nga ana e presidentes Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Kujtojmë se ditën e djeshme në konferencë për shtyp, zonja von der Leyen paralajmëroi se ky plan synon forcimin e ekonomive të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe paralajmëroi dhe tha që brenda 10 vite ekonomia shqiptare mund të dyfishoj kapacitetin e saj, gjithsesi duke kryer të gjitha reformat e nevojshme me qëllim përthithjen e fondeve nga Komisioni Europian. Më pas do të jetë pjesa e dytë samiti e samitit së tani të pyes pak për pjesën e presidentit Francës, herë e parë që Shqipëria vizitohet nga një president francez, po duket se ka një shtyrje në agjendë. Ishte parashikuar që të vinte zoti Macron sot para dite, por mbërritja e tij do të shtyhet dhe pres na thuash edhe arsyen, sikurse edhe ku fokusohet agjenda me zotin Macron. Nisa, ishte parashikuar dhe në agjendën e parashikuar
deri të themi ditën e djeshme në mëngjes ishte parashikuar që presidenti i Francës Emmanuel Macron të mbrinte mëngjesin e sotëm në Tiranë, por një ngjarje e rëndë, një akt i konsideruar terrorist në veri të Francës, në një qytet arrest të Francës është ka ndodhur dhe detyra shtetërore e presidentit Macron e ka detyruar atë të shtyjë vizitën e tij për disa orë. Presidenti Emmanuel Macron pritet të mbrinë në Tiranë pas ditën e sotme, nuk do të marrë pjesë në punimet e samitit të procesit të Berlinit, por do të mbri pas ditën e sotme në Tiranë. Nga sa kam arritur të mësoj, në mbrëmje do të kemi një vizit, një takim me kreun e qeverisë shqiptare në Pallatin e Brigadave në orën 20 është parashikuar, ku do të jepet nga ana e kryeministrit të Shqipërisë, do të jepet një titull presidentit Emmanuel Macron, një nderim për gjithë kontributet e dhënë nga ana e tij për zhvillimin e Shqipërisë dhe rajonit. Më pas, ditën e nesërme nis zyrtarisht vizita e presidentit të Francës në Shqipëri. Është vizita e parë zyrtare e një kryetari shtetit francez në Shqipëri. Emmanuel Macron ka qenë edhe në dhjetorin e vitit e kaluar, në 60-tor në samitin Bashkimi Evropian bën Ballkani Perëndimor, po ishte në kuadër të këtij samiti dhe nuk mund të konsiderohet si vizitë zyrtare. Vizita e nesërme është vizita e parë zyrtare e një presidenti të Republikës së Francës në Shqipëri. Ditën e nesërme, para ditën e nesërme Emmanuel Macron do të takohet me kryeministrin Edi Rama dhe do të ketë dhe një dalje për mediat, një konferencë për shtyp mes kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe presidentit të Francës Emmanuel Macron. E më pas presidenti i Francës do t'i drejtohet presidencës së Shqipërisë, ku do të ketë një takim të veçantë me kreun e shtetit shqiptar zotin Bajram Begaj. Nisit. Në samit do të jenë pranishëm Ergys kryeministri i Kosovës zoti Kurti, kryeministria e Serbisë, por që është një situatë jo normale për Kosovën, pas sulmeve zhvilluar në veri të saj. Pritet janë pjesë e diskutimit në samit këto tensione? Agenda ka parashikuar në të dy sesionet, sesioni e parë për sa i përket integrimit në tregun e përbashkët rajonal të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe sesioni i dytë që do diskutohet mbi agendën e gjelbër. Gjithsesi, nuk përjashtohet mundësia që zoti Albin Kurti të ngrejë pikërisht shqetësimin e tij për sa i përket gjithçka ndodh tensionit të madh mes Serbisë dhe Kosovës, si rrjedhoi akti terrorist të një grupi paramilitar serb më 24 shtator ku mbeti i vrarë dhe rreshteri i policisë së Kosovës Afrim Dunjaku. Gjithsesi, u kujtoi se ditën e djeshme kryeministri Edi Rama në konferencë për shtyp tha se ky samit nuk ka për qëllim afrimin apo zgjidhjen e konflikteve, por kreu i qeverisë shqiptare theksoi se në drekën që do të organizohet mes liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe liderët e vendeve të Bashkimit Evropian është një drekë ku do diskutohen edhe marrëdhëniet e fqinjësisë mes vendeve të rajonit dhe pikërisht në këtë tryezë, në këtë drekë pune pritet të kemi diskutime edhe për sa i përket tensioneve, raporteve mes Serbisë dhe Kosovës. Ndërkohë që mëngjesin e sotëm, kryeministri Albin Kurti ka paralajmëruar përmes një postim në rrjetet sociale se do të ketë një takim të veçantë me kancelarin gjerman Olaf Scholz, takim i cili do të përqendrohet pikërisht edhe tek tensionet mes Kosovës dhe Serbisë dhe gjithçka do duhet të bërë për sa i përket të kalimit të kësaj situate. Megjithatë, Kosova i ka bërë të qartë se pa një dënim të Serbisë për gjithçka ajo që ka ndodhur, pra Kosova e konsideron Serbinë, Republikën e Serbisë si fajtore të 24 shtatorit, nuk mund të ketë kthim në negociata. Gjithsesi, Bashkimi Evropian konsideron jetike kthimin në tryezën e negociatave mes Kosovës dhe Serbisë për kthimin e normalitetit dhe pse jo me përfundim njohjen reciproke të dyja vendeve. Gjithsesi, pritet të shohim deri në fund të zhvillimeve të këtij samiti përfundimet jo vetëm të agjendës së paracaktuar, pra në të dy sesionet, por edhe të bisedimeve bilaterale. Kujtojmë se orën 17:45 kryeministri Edi Rama, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe në kancelari gjerman Olaf Scholz do dalin në një konferencë për mediat për të bërë të ditur gjithçka është diskutuar në takim në samit, por edhe për t'ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Nisit.
Po, Ergys, kryeministri Rama në fakt ka postuar pjesë nga ambientet brenda piramidës, ku duket që gjithçka është gati për pritjen e liderëve të Bashkimit Evropian që mbrin në Tiranën zyrtare. Por nga ana tjetër është gjithçka gati për te edhe ambienteve të piramidës për sa i takon edhe masave që janë marrë në rrugë nga ku pritet të mbrin pra personalitetet më të larta të Evropës. Unë nisit unë kam mbritur këtu në ambientet e piramides rreth orës 8:30 minuta të mëngjesit. Duke ardhur për këtu tek piramida, unë kam vënë re postobllogjet e policisë, masat të mëdha sigurie. Ditën e djeshme është bërë ditur se për garantimin e sigurisë së samitit janë vënë në dispozicion 2000 forca të policisë, 1600 forca të policisë dhe 400 forca të gardës së Republike, të gardës së Republikës. Gjithçka është e qetë, të themi, është siguria është maksimale këtu në ambientet përreth në të gjitha rrugët përreth piramidës ku do të zhvillohet samiti i procesit të Berlinit, vendeve antare të Ballkanit Perëndimor dhe vendeve të Bashkimit Evropian. Gjithçka është e qetë, masat e sigurisë janë të larta. Gjithçka është dhe gati këtu në vendin ku do të zhvillohet piramidën. Në piramidë kujtojmë se piramida e tha dhe vetë kryeministri Edi Rama sot në një postim të ti në Facebook, piramida e cila u ndërtua fillimisht si një mazoleum për ish diktatorin Enver Hoxha, ndërkohë që sot kjo piramid, kjo godin pret liderët e vendeve të Bashkimit Evropian. Sot nisit është 16 tetori dhe për koincidencë edhe me ditëlindjen pikërisht të diktatorit Enver Hoxha, për të cilin u ndërtua dhe kjo piramid, pra si mazoleum i diktatorit. Por gjithçka është gati në ambientet e jashme, si shumë mund të shikoni, janë vendosur gjithë flamujt e vendeve të bashkimit, vendeve antare të Bashkimit Evropian, vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe pritet vetëm nisja e samitit. Në orën 11:00 liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe gjithë pjesëmarrësve të tjerë nga Bashkimi Evropian do të mbërin dhe më pas në orën 11:30 do të nisë zyrtarisht samiti i procesit të Berlinit këtu në Tiranë, një ngjarje vërtet e rëndësishme politike për Shqipërinë. Nisit? Po, unë falenderoj Ergys për gjitha informacionet që përcollen në këtë lidhje të parë, në këtë raportim të parë, do të jetë një ditë e gjatë edhe për të përcjell të gjitha detajet që vijnë nga takimi, nga samiti. Faleminderit Ergys. Faleminderit ju.